Kajav, që nxënësit e shkollës fillore Mihail Grameno në Fushosov, disa orë mësimore po i ndjekin me mësues jo të lëndës. Kjo për shkak të mungesës së kuadrove të gjuhës gjermane. E derisa procesi arsimor po vazhdon me zëvendësime, kërkesat për mësues të gjuhës gjermane janë të vazhdueshme nga drejtoria e arsimit në këtë komunë. Është hira e tretë që në shpallni konkurs për gjuhën gjermane dhe nuk kemi fare personat e kuatë. Urt të cilat janë ato, faktikisht mësuesit të cilat i kemi të rekrutuar në mbajtje të gjuhës angleze, i zëvendësojnë, por deri në cilin moment kanë me pas mundësi me i zëvendësu ato urt, tash mbetet tek e fundit në bashkëpunim në mes të mësimdhënësit dhe menaxhimentit. Por edhe për orët shtesë, komuna has në vështirësi. Duke pas parasysh që kena shumë mësimdhënës jashtë listës së pagave, kjo e vërtetën sepse orët të cilat i angazhojmë shtesë mësimdhënësit, na nuk bujna një pagu. Duke pas parasysh mungesën e buxhetit në nivel të komunës fushkosovës. Por nga Ministria e Arsimit bën të ditur se organizimi i procesit mësimor është në kompetencë të komunave, përfshirë edhe rekrutimin dhe zëvendësimin e stafit. Megjithatë, ekspertët kanë një kërkesë për këtë institucion. Kur ka nevojë për këtë zëvendësime, ta ketë atë fondin ose planin B që të ketë mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Për shkak se edhe për këtë pastaj po hezitojmë, si më thënë, të shkojë zëvendësoj. Për shkak se punon 5-6 muaj, paguhet mas një viti, ku më di sa, kështu që çfarë motivi do të kejë ata i pastaj. Në komunën e Fushë-Kosovës janë 10 mësimdhënës që janë jashtë listës së pagave.